Stadiumi i Tetovës vazhdojnë të jetë akoma në gjenje në më pashme. Nga jo që pam në tribun, asnjë karrige nuk është ndërruar. Edhe pse ishte premtuar se ndeshjet në këtë stadium do të mund të zhvillohen në shtator, punimet po vazhdojnë të zvariten. Kapiteni i klubit futbolistik Shkëndija, Ardian Cusuli, theksoi se zvaritja e punimeve është një gabim i madh i komunës së Tetovës, pasi sipas tij, kjo ka shkuar në dëm të klubit. Normalisht që zvarritur ju dë neve në është thënë që në shtator se do të lozim ndeshjen e parë aty, është zvarritur diku 3-4 muaj, gjë që nuk i ka shërbyer as pak ekipit, se di pse është zvarritur kaq shumë kjo situatë dhe kjo gjendje. Unë shpresoj se përfundimisht të jenë gjithë koshient me atë gjë që ka ndodhur, se është një gabim i madh dhe lëshim i madh i komunës së Tetovës, gjithsesi dhe organeve kompetente, Federatës së Futbollit Maqedonisë dhe ndërmarrjes, e cila e ka fituar tenderin për ta rregulluar çështjen. Nga Federata e Futbollit të Maqedonisë thonë se punimet në tribuna tashmë është dashur të nisen. Zëdhënësi Zlatko Andonovski tha se komuna e Tetovës duhet që sa më parë të kapet për punë. Tetova сега конкретно за тој случај веќе требаше да ги започне работите кои што се обврзани. Тетова веќе му дувај ти филон те понимет пар те цилја ти мори на прѓесци пар ти крюер. Нësе капен пар пуне дhe нësе филон ти реализуен детюрат, а јо бëхет релативиш шпет dhe шпресојм се дуте на шоќеројн дери në зједене проблеме dhe пjesën пар те цилен ата ја нëншкруар пар та реализуар. Si pas marveshës për riparimin e tribunës ishte obliguar komuna e Tetovës, ndërsa për fushën Federata e Futbolit. Nga jo që pa mu kuptua se federata kishte ecur përpara me punimet e fushës, por me punimet në tribuna dhe në zhveshtore nuk kishte lëvizur asgjë. Nga komuna e Tetovës thonë se akoma nuk është kompletuar dokumentacioni për të bërë shpallje me të cilën do të zgjidhet një kompani për të filluar punimet. Me përfundimin e kompletimin e dokumentacionit për partneritet publiko-privat do të kemi një shpallje për këtë partneritet dhe besoj që do të kemi një proces të suksesshëm ku do të kemi një përzgjedhje të një partnerit privat me të cilin bashkarisht do të formojmë një partneritet publiko-private ku do të bëhet një investim më i madh ku do të kemi edhe mund të them një rekonstruim të tërësishëm të stadiumit të qytetit. Si pas udhëheqësit të sektorit për veprimtari publike, Ahmet Qazimi, komuna po mundohet që punimet të bëhen nga ndonjë sponsor, pasi si qëta, punimet me buxhet të komunës janë lënë si plan rezerv. Riparimi i stadiumit të Tetovës u parapa në projektin e shtëpisë të futbolit evropian UEFA në bashkëpunim me Federatën e Futbollit të Maqedonisë, i quajtur Hetrik 4.